A mund t'i beso një shoqje së ngusht, si është ajo si pas shenjës të horoskopit? Do të anisim me një me shenjën e parë zodiakale. Dashi Nëse keni ndërmën të bëni një mikesh të shenjës e dashit, duhet të pregatit e një pas jo shenja më energjike i gjithë zodiakut. Demi Të lindurat në shenjën e demit janë mikeshat më besnikit të zodiakut të cilat nuk mund të trahtojnë kur besimin e tyre. Binjakët Binjakët njëhe ndryshe si ndërlistit social të horoskopit, a i sa përveç misive të tyre personale, bën shpesher shkak për kryimin e misive të reja. Gaforja Gaforja të i konsiderojnë mish pjestar të familje, zë janë të gashëm të sakrifikojnë gjithë gjë për ta. Luani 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 mund të konsiderohet si mbreti dhe ose mbretëresha e dramës, por kur bëhet fjallë për raportet shëshërore dhe sociale, është mi kesha që zdo ku do donë të të që të kishtë. Virgjëresha Nëse keni ndërmën të lidhë një misime një virgjëresh, duhet të përbalin një me shenjën më perfekcioniste dhe kokfort të horoskopit, por pavarësish kësaja e o jo shoqja e vërtet. Peshorja Nuk janë të rallë rastet të cilat ndoshta peshorja nuk është zhgënjur nga shoqëria, ma dhja shpesher mund të mos ketë thën vetes mjaft me kajsh dhe kur nuk mund të zë më një shëshë, por sërisht nuk ishin dorë let rreth shëshëris. Akrepi Edhe pse akrepa të mund të duken disi të egrë dhe serios në pamjet e parë, janë mish mjaft besnik. Shumë uh, prej tyre mund të jenë selektiv kur bëhet fjalë për miqësi të reja, ndoshta edhe për shkak të natyrës së tyre tepër idealiste. Shigjetari Shigjetari është një shenjë aventuriere dhe dashuruar pas liris, me dy karakteristika që i kërkojnë domos tek miqtë e tyre. Pritë si jeni të drejtë për drejtet të ndërë shumë ata që mund t'i konsideroni mish, e thoni që dhe gjë në sy, pra ndaj shumë për tyre që mund t'afrojen e mbesi mish të për gjithmonë. Ujori Fati është zemër gjërë për ujorin pasi në kratë vetes kanë mish të cilët t'i kanë vërtet për zemër, herë pasere mund të ndodhë që të largoni për për pako e cila mund këtë bëj me vetmin tuaj dhe për mish që ka nevoj për ndimë. Peshit Peshit nuk e kanë shumë të letë që të kryojnë mishë, sidomos do mos mishë të afert, por kur kjo gjë ndodhë, mund të përkujdesen mjaft shumë mirë për ta. Dërka ishë pasi mund të përjetojnë nga bujaria juaj, mund të ke ditë shka për të cilën mund të të regojnë i gjithmon të e për të kujdeshëm. Për të njoftuar të parët për horoskopin ditor apo mujor nga astrologu italian Paolo Fox, juftojmë të abonojnë në kanalin ton të Youtube-it në Publia Alp duke bërë subscribe.